team is behind. Вылечат лайки. Bodi, haide, Driton! Haide de unde, haide de unde! Scoate albine, scoate albine! Bravo! Bravo! Do your body, Roca! Enemy team eliminated! You're neck and neck! Get it done! Опять клин, да? О, фар спрейт, карик. Барташ гранит. Юарджет. Юарджет, ба, доктрин! О, не умер, доктрин. То дэш не решил брать границу, верен. Ба, дэш вал дот мэ бо альбин, Po ma mirë me mojtë së përjerim për të kje, ashtu ashtu kje lohë, e normalisht si të mytin të revit, gjoll. Match point, don't let this one slip away. Ty i her që i dhijë së përra. Tap në rëjë, bënë e vida për lëjë për në sëmesja. Ma në shmutin të mua. E mungën të duhe thëmë për të shumë. Unë e bëdoll që i luj me ty e i qoj nërë, va qaqës. Që u kap të i lë burë. Në spawn të unë një. Rruj Albin më shpoj vjena i një në të moj qani. Ha, nëski bjera në ata. Në si hja. No skill, dude, no skill. Në altë është një. Një në poshtë delë që të tash. Të këshirë është. Poshtë një granatë edhe në kamfë. S'kam. Okej. Bravo wins. Fighting as one is the only way to claim victory. Direkt lëshën me bo. Këta nubi. Qe ka Don Diona? Gjosh, gjosh, gjosh. Don Doen, jo Dion. Në shkejti marrë të bounty, të rriti pak.
Logan. Hey. Черен товар фуга инфинит и шиптора гаран, твоя волна бас. Зянубе. Эй, мернари гонин люни. Зона опак нисна. Куй мудё нер. Я оба. Хайде броня рей, тунг. Эй, хайд просе ними. Эй. А. Че не айни мир. Кушта бе ме хи? Чуиш кушта ме хи. Чай порек с Косова, он са. С диком ниш, он поча то. А, тлютна. Это шта... Тлютна. То шта ми овеет шум кум ни, ел че ке критикали. И шта ти бота сеш. Па, чфар бе хи. И шта ти пейт мрау, ти та тя пошт. Дашь там и вести. Ту лекс мам по хейс, по аплоуди не кам дептене. Здесь 7 мегабайта, аж та я.
Shuj Maradona se kisha mi një req. A disa lisht e kisha? So? Kuon e lo më bete kisha 2.6 Tja 2.6 Megabit uploada? Po Jo ve më zbaj gare Qe po ne ina e këshira po që ato më qiti pi parti të arruva Ajo download niste 3 pik tishka Kjo 2 pik tishka ke A e ke pagu mat lirën, a qka ke bo? Jo, mëre, mat shtrejten e ku marrë që aty. A më nej se internet i kur së lishtë. A më kur së mu së më lishtu. Zoni, zoni, ka pak lag po të bëka i herë. Ku e ishka keni lyt me që ato a i këna të ato Pa di mare qëfar gabi i me bëjke Jo ba jo keq se lujke a mo Nejse a di pse on vike me kesh jo thoj ke mës bë një push e kështu a i heke challenge Tis di ja ke kështu në stream të lujt Ti e be Burë që na dolin që ata 2 bubble 3 me jada haze Po që aty e bësh të bu nërmaz 3-1 kem të hup që aty A 4-1 nuk e di Une e kisha ka din 3-she Po be a i kërkon heq Une s'po du me thonë po dhe i kem mës me bo challenge Hik aty challenge i dil ke vdjeqke Më kesh ke dhe ishe me më vike interesant shumë me t'kallëzu drejt Dhe ishe shka po vëm kjo hajvan po Full mo ashtu mo ashtu Tane ka lyt me ati Janik apo? Ti dole E Albini ka lyt me ati Janik Edhe i ka ndoll 0 TV Po në dyve në por Apo qaj not që Që ato na e kena mujt një He qaj e të luhe Reft Një dy her e kena mujt E vidri ta Uarga E bes po t'njof be ty po Qe i thash edhe këti Për ex Kosovës shumë kom një për ty Qe po bëjshe kërri Aha, të i pa Da është lak me vetë për në termen E një termen Një termen ka kry për veti Jura termen në bote unë se Kjo i nëzën të shumë Po koka e rao me pages, kërri, adim po bën me pages Problemat e kem... Po, në shqiptar be, jam mëne që ishë mund Va, në pagosh, në ashtë ahe mund është me hi pare anë, adim Rëgjia jo... Masë në shqiptar Shko mi rëshpejt listën ku e kill Edhe kështë rëshpejt A ka dikush me anë me lujt Shumë vrejë e nëva Ta shta blokaj rrugën e omre e që Po bre poshë që po mdel gjithka e din A e këshire A e këshire Unë e zdiune, kom një shqiptari me i fort kër për i atë në trials report i shtativen për të kritikal që shti